Një shpërthim me Tritol ka ndodhur rreth orës 00:39 minuta, pranë një servisi makinash në fshatin Ishull-Shëngjin, pranë servisit të makinave në pronësi të Tol Mëhillit, 58 vjeç, është hedhur një sasi e vogël lëndë plasëse ku si pasojë shpërthimit janë shkaktuar vetëm dëme materiale. Djali i pronarit të servisit Claudio Mëhilli foli për ngjarjen duke treguar se ishin në gjumë në banesën ngjitur me servisin. Autorët janë kapur nga kamerat e sigurisë të një biznesi pranë, ku duken dy persona që afrohen me motor dhe skafander, pasi e vendosin eksplozivin ata largohen me shpejtësi dhe disa sekonda më pas shihet edhe shpërthimi. Claudio tregon se nuk kanë konflikt me njëri dhe shpreson që të zbardhet sa më shpejt nga organet kompetente. Kënë të gora 12 gjysë këna një shpërthim, isha shpi të fjetë gjumë, bile u tramë dhe vajza, edhe këna dollë kretë si familje jash, vështë kur këna po të tonë gjama të thymë. Nga se mendoni se ka ardhë? Keni konflikt me njëri? Din me kërken, jo, zero. Me kërken. Dhe tani, keni dyshime se kush mund tjetë? Shpresoj ta gjejnë policia inshallah. Tani më vjen zotë pa gjejnë policia se për gjatë tjetër, ja, dyshime, ja, zero. Grupi hetimor vijon veprimet për sqarimin e plotë të rrethanave e motivit të ngjarjes, si dhe identifikimin dhe kapjen e autorit apo autorëve të dyshuar.